Shikues të nderuar, Talpo Televizioni u përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Studiuesi i njohur Niko Kotherja ka sjell për herë të parë në Gjirokastër një ekspozitë me materiale të vuara dhe të rralla historike në kuadër të 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Studiuesi i njohur Niko Kotherja ka sjell për herë të parë në Gjirokastër një ekspozitë me materiale të vuara dhe të rralla historike në kuadër të 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Ai thotë se ka punuar për një periudhë të gjatë për të sjellë këto materiale të periudhave të ndryshme historike që kanë në fokus rilindjes të Gjirokastrës, si dhe flamuj origjinal të përgatitur që prej vitit 1910. Kuadër të 110 vjetorit të pavarësisë në Gjirokastër kemi organizuar një ekspozitë e cila ka për synim të sjellë materiale interesante në lidhje me kontributin e rilindasve dhe patriotëve gjirokastrit, që në momente të rilindjes kombëtare, më pas në periudhën e pavarësisë dhe njëkohësisht në momentin e shpalljes së pavarësisë. Kështu që është një sintezë përmes materialeve të cilat vinë për herë të parë të ekspozuara këtu, që prej periudhave të themi në mes ose në fillim të viteve 1880, me botimet që rinita si Gjirokastrit kanë në Stambol, si që e revista Drita Dituria, më pas tekst interesant i vitit 1879, që është alfabetaria Gjuhës Shqip, ku bashkëautori tyre është Dekoto Hoxhi, rinita si Gjirokastrit, më pas interesante janë disa flamuj originali që vinë të ekspozuar këtu, duke e filluar nga një flamur i vitit, rreth vitit 1910, duke avijuar më pas me një flamur të përgatitur nga Mariko Posio, që është përgatitur në ditët e shpalljes pavarësisë në Vlorë, dhe deri një flamur që vjen në vitin 1914 me periudhën e Prinz Vitit, më pas në vitet 30 dhe në momentin e fundit të themi të luftës së dytë botërore, pra flamuri përgatitur në atë kohë. Interesante pjesë tjetër është një set me 7 regjistrime të imit flamurit, të cilat fillojnë që nga regjistrimi i parë i datës 28 mars 1918 në New York dhe deri në vitin 1952, kur është regjistrimi i imit flamurit në disk në Berlin. Dhe ky është i set interesant që dhe ky ekspozohet për të parë dhe që sjell një përmbledhje të regjistrimit të kryekëngës të shqiptarëve në disë gramofoni dhe në dekadë dhe në vite të ndryshme, si dhe nga interpretues të ndryshme. Ndryshojmë natyrën e informacionit, mandarina e kunis polit është një prej produkteve made in Albania që del në tregjet e huaja në këtë kohë të vitit, por eksportuesit thonë se problemet me energjinë elektrike gjatë ditëve me shi janë kthyer në pengesë dhe problem. Mandarina e kunis polit është një prej produkteve made in Albania që del në tregjet e huaja në këtë kohë të vitit, por eksportuesit thonë se problemet me energjinë elektrike gjatë ditëve me shi janë kthyer në pengesë dhe problem. Edhe banorët e zonës ankohen për ndërprerjet e vazhdueshme për gjatë dimrit. Në kunis poli është periudha e vjeljes e mandarinave, një pjesë e madhe të cilave shkojnë për tregjet e huaja. Në magazinat e grumbullimit eksportuesit ankohen se problemet me energjinë elektrike po i vendosin në vështirësi. Duhet një zgjidhje për zonën e kornis portit, sepse është momenti i mandarinës dhe mandarina dihet që është frut me shi dhe jo sa herë të bie shi të ikin dritat. Ne s'po kërkojmë as tregje as gjë, se tregjet i kemi vetë, por të paktën na lën dritat që të mbulojmë kapacitetet e duhura në bazë të kërkesës që është në tregun evropian sot për mandarinën e kornis port. Kornis port është linja 6000 kV. Kemi bërë kërkesë me qindra herë si zonë që të na kalojnë në linjën 20000 kV, të bëhet një investim i cili do të përkthehet në të ardhurat edhe për zonën e Konis Sport. Ne kemi qëndruar më gjatë për të plotësuar punën që përmbushin për 8 orë. Në qoftë se kam për të bërë 12 orë fund, duhet të punoj edhe 6 orë më tepër për shkak të energjisë. Në kapitullin e dytë të raportit të tranzicionit i publikuar sot fundmi nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim, një vëmendje të veçantë i jepet temës së emigracionit. Të dhënat tregojnë se Shqipëria ka norme më të ulët të pranimit të aplikimeve për azil, me vendeve të bashkë, të cilët përgjatë vitit 2021 kanë regjistruar numrin më të lartë të kërkesave. Në analizë janë marrë 5 vende të bashkë, siç janë Turqia, Ukraina, Gjorgjia, Egjipti dhe Shqipëria, si dhe 5 vende në botë, të cilët po ashtu kanë numër të lartë kërkesash, si Siria, Afganistani, Irako apo Venezuela. Norma mesatare e pranimit e kërkesave të paraqitura nga qytetarët e Shqipërisë për vendet e destinacionit për vitin 2021 është 15%. Pra, e thënë ndryshe, vetëm 15% e totalit të kërkesave për azil në shqiptarët janë pranuar nga vendet e destinacionit ku ata kanë sjellur për të shkuar. Shqipëria dhe Gjorgjia regjistrojnë norme më të ulët nga të gjitha vendet e marrë në analizë. Në rastin e Gjorgjisë, vetëm 6% e kërkesave për azil janë pranuar, por cilat vende i pranojnë shqiptarët dhe cilat jo?
Si pas të dhënave të Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvidim, normën më të lartë të pranimeve për azile kemi nga Kanadaja, ky vend pranon 61% të kërkesave për azil të shqiptarve dhe totali i tyre për këtë destinacion. Vendi i dytë i cili hap dyert e tij për azilantët shqiptar janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Referuar tabelës, Kanadaja duket se është vendi më mikpritës i azilantëve. Po thuaj për të gjitha vendet, Kanadaja regjistron normat lartë të pranimeve. Nga ana tjetër e tabelës, kemi vendet të cilat për vitin 2021 kanë regjistruar norma më të ulta të pranimit për aplikantët shqiptar. Greqia ka pranuar vetëm 1% të kërkesave nga totali që kanë aplikuar për azil në këtë vend. Gjermania dhe Spanja po ashtu kanë normën më të ulët të pranimeve për sa i përket azilantëve nga Shqipëria me 2% dhe 4% përkatësisht. Nëse po konsumojmë më pak karburant për shkak të çmimeve të shtrenjta, konsumatorët shqiptar po shpenzojnë shumë më tepër për të mbushur sabatorët e automjeteve të tyre këtë vit. Sipas dhënave nga Ministria e Financave, kompanitë tregtuese të naftës kanë importuar më pak karburant gjatë 9 muajve të parë të këtij viti krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit parardhës. Nëse po konsumojmë më pak karburant për shkak të çmimeve të shtrenjta, konsumatorët shqiptar po shpenzojnë shumë më tepër për të mbushur sabatorët e automjeteve të tyre këtë vit. Sipas dhënave nga Ministria e Financave, kompanitë tregtuese të naftës kanë importuar 9.2% më pak karburant gjatë 9 muajve të parë të këtij viti, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit parardhës. E kundërta ka ndodhur me shpenzimet e shqiptarëve, të cilët kanë paguar mesatarisht 26% më shtrenjtë për karburante brenda një viti ose rreth 185 milion euro më tepër për të bler më pak karburant në sasi. Shifra është përllogaritur dhe bazuar në importet mujore sipas të dhënave të Ministrisë së Financave dhe çmimin mesatar mujor të naftës që publikohet nga Instat. Mesatarisht çdo muaj janë shpenzuar rreth 20 milion euro për më shumë për të bler nafta apo benzin në nivelet më të larta që janë shënuar në periudhën qershor-shtator, kur dhe lëvizjet janë më të shumta për shkak të sezonit turistik. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Ukraina ka ndryshuar për kufizimin e fjalës gjenocid vetëm për të fajësuar Rusinë për sulmet ruse që kanë lënë miliona ukrainas pa energji elektrike. Sipas kryeprokurorit vendi sulmi infrastrukturës energjetike për bën gjenocid, Ukraina ka ndryshuar për kufizimin e fjalës gjenocid në këtë mënyrë. Është prokurori i përgjithshëm Ukrainës, Andri Kostin, i cili tha se sulmet ndaj energjisë për bën gjenocid. Sulmet në objektet kyçe kanë shënjestruar gjithkohën Ukrainës dhe kanë qenë përpjekje për të arritur të dorëzimi Kievit. Sipas Konventës së Kombeve të Bashkuara, gjenocidi përfshin synimin për të shkatruar pjesërisht apo plotësisht një grup kombëtar etnik, racor apo fetar. Rusia mohon se ka një qëllim të tillë në luftën e nisur në fund të muajit shkurt. Kina po përballet me protesta që kërkojnë demokraci për herë të parë pas 33 vjetësh. Të nxitur nga masa drastike të shtetit komunist, protestuesit kanë kërkuar dorëheqjen e presidentit kinez. Policia po përpiqet të shuajë kryengritjet me çdo kusht. Forcat e sigurisë së Kinës arrestuan 10 persona në skenën e demonstrate të rrallë, ndërsa autoritetet punuan për të shuar protestat që shpërthyen në të gjithë vendin, duke bërë thirrje për fundin e bllokimeve të COVID-19 dhe dorëheqjen e presidentit Xi Jinping. Policia është kujdesur për gjatë fundjavës lan pas të largoj dhe protestuesit me dhunë në Shanghai, si dhe të kap telefonat e tyre në mënyrë që të mos transmetojnë asgjë në rrjetet e tyre sociale. Njerëzit dolën në rrugë në qytetet e mëdha kineze dhe u mblodhën në kampuset universitare për heqjen e bllokimeve dhe lirinë më të mëdha, duke kërkuar madje edhe dorëheqjen e liderit kinez. Protestat nuk janë parë që nga shtypja e tubimeve pro-demokracisë në vitin 1989. Njerëzit që humbën të afërmit e tyre nga rreshtitë e tokës në ishullin italian ishja tregojnë edhe momente të meri. Babai një vajze rreth të 30-tave tregoi se si ajo i telefonoi për ndihmë kur toka filloi të rreshiste në kodrën sipër saj, por ai nuk ishte në gjendje ta shpëtonte. Ekipet e shpëtimit gjetën 5 trupa, ndërsa 9 persona janë ende të zhdukur në ishullin pre Napolit. Proi baltës dhe mbeturinave shkatroi shtëpitë dhe përplasi makinat në det. Studit e shiut pësuan në të gjithë Italinë jugore, por tani që moti është shqetësuar, shkalla e shkatrimit po bëhet e qartë. Më shumë se 100 zjarfikës si dhe zhytës janë vendosur në ishja në përpjekje
për të rehabilituar vendin. Automjetet e shkatruara janë grumbulluar njëra mbi tjetrën të shtypura nga forcat e rëshqitjes së Baltës, ndërsa pamjet apokaliptike po mbeten në memorien e atyre që kanë parë peizazhin e këtij ishulli popullor turistik. Ashtu si kapri aty pranë, ishia është një destinacion pushimi për të huaj dhe vendasit. Qeveria ka miratuar një gjendje të jashtëzakonshme duke caktuar një shumë fillestare prej 2 milionë euro për të ndihmuar në rindërtimin e shtëpive. Kemi buritur në fund të këtij edicioni informativ lajmash, unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj, ndajemi këtu, mirupafshim.